Shikus të ndëruar, mirë po më mirë se erdhët në emisionin Këshia Show. Sonte nuk jemi në studio të emisionit Këshia Show, për shkak të situatës që veç tash më po dihet, por kemi ardhur me zhvillu intervistën në restoran Arbreshi te miku jem Rajm Pasulli, që e ka hap enkas për neve. Me neve sonte është një mysafir special, me neve sonte është Gjaxhi, thamunë Milem Zika. Mirë po më mirë se erdha, kuzem ta ndërrojmë ajo. Po për shkak të pandemisë tash po i respektojmë këto rregullat e. Faleminderit shumë që erdhën në këtë ku karantinë. Faleminderit juve për këtë. A po respektojnë karantinën, po, sigurisht. Po. Me gjithatë, po dalim me shëtit me familje. Distancën apo mban se kanë thonë se distancën duhet me mbajtë edhe me grup. Me çështë kanë thonë. Po, kanë thonë, po janë gjithmonë rregullat i shkruajnë njerëzit, në pjesë e respektojnë, në pjesë nuk e respektojnë. Këtë aspekt ja për respektojnë. Kështu që unë jo nuk e respektoj. Po. A mendon se kjo rregull nëse vazhdon me zgjat do të bie nataliteti në botë përgjithësi? Zoglimi i popullsisë. Po ndoshta edhe ka qenë edhe qëllimi, po flitet tash që ky është një virus i shpikur në një laborator. Qudia më e madhe është se u arrestu nga FBI një mjek në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për cilin po thuhet që ai e ka prodhuar këtë virus dhe ja ka shitë pastaj kinezëve. Dhe në mediat tona nuk u bën kjo as pak e madhe. Në farforme shifet që është një koordinim me i kalu lajmet e bujshme në mënyrë të heshtur dhe është kërëzja qudetshme. Ndoshta dikush ka doshtë mjallon në njile kines dhe kinesve, por që kineset e përbalun me shumë sukses edhe e hodhen topin të evropiantë. Kështu që ndoshta shpreja ma e mirë e ashtë ajo fjale e popullit tonë që thojnë kërë ja bajsh dikuj grupën, bjen grupë ta në vetë. A, po besën ti kësi teori konspirative që ta shmi më përflitën për rëndin e ri i botërur se ti konspiracionist politik? Po, tash rëndi i ri botëror gjithmonë ka qenë luft për të kriju, unë e ledzoj librat konspiracionit e këto teoriti dhe gjoj, shikoj filma, kam po... A ju besat? Po dhe janë për të besu. Janë për të besu. Për shembull që ne keme morë një vakcin inteligente kundër koronavirusit, një mikroqepe, kështu. Dhe gjoj, nuk du të që përzihem njerëzve në një rafsh cilë nuk e zotroj shumë, thash tjetër është me ledzu e me dëgju e me shiku, po përnisëm prej asaj, dhe me thonë, prej teorisë të konspiracionit politik, ndërkomtar, që ndërlidhët në njërë absolute edhe me këtë konspiracionin e randit tri shoqërore, zvoglimit të popullsisë, etjera, etjera, por e dim që përëndimi, e ka rëzu Reza Pahlavin në Iran, mbretin ma modern, dhe dim që Irani është djepi, ka qenë djepi i kulturës dhe i civilizimit e i shkencës botërore. Dhe me thonë, matematicientët matë mëdhaj, fizikantët matë mëdhaj, alfabeti, të gjitha janë shpikje e lindjes, edhe konkretisht e Iranit. Që ka bo një përëndime për ta rëzu një mbret shumë modern, i cili do të kryon të një shtet modern të Iranit. Këta rëzu në dhe futën një njëri shumë të qudetshëm, shumë urrejtës për njerëzimin, për gjithë njëri normal, e futën Ajatollah Homeinin, e qunë prej Parisit, ishte azilantë në Paris, dhe e dërgun atje për të arzu mbretin e Iranit. Kalojmë në pjesën e dytë, si e vazhdimësi e teorive të konspiracionit. Fuqit e mdhaja botërore të përëndimit, i thanë Saddam Husenit mshoja pak Kuvajtit. Dhe kur kuvajtjanët shkun me paret e tyne, dhe me thonë, komplet në Amerikë, Amerikanët ju thanë se na ja vjekum qafe Saddamin, edhe im shumë Saddamit, bam, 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 e këthyn mbrapa, e shlirun gjoja Kuvajtin, dhe pastaj i thanë Saddamit futja Homeinit.
edhe u bën lufta 10 vjeçare Iran-Irak, 10 vjet luftë, 10 vjet me humbje, me vrasje 2 milion njerëzve e me milionat e tjerë refugjat. Pastaj i erdhi radha, do me thonë, mjafut këta Saddam Husseinit, edhe zhduken. E Afganistani, 85% të spitaleve botërore, perëndimore, furnizohen me opium nga fushat e pasura me drogë të Afganistanit. Që këto pak kush e goti kërkush nuk e den. Dhe u foten këta në Afganistan, atje, bam, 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 gjithmonë dy fuqi, gjithmonë duke luftu për kontrol dy fuqi, Rusia një anënon, Rusia një anënon, dhe Amerika në anën tjetër. Rusin duke mbështet në formë të heshtur Kina, në formë të heshtur, sepse kinezët janë tregu shumë pragmatik në mbështetje ekonomike. Ata i shikojnë interesat e veta ekonomike. Dhe pastaj, do me thonë, u bon lufta atje. E vim të Bashar al-Asadi, që po ashtu është një njeri shumë modern, tash hyni lufta në Sirin mes dy superfuqive, atje janë duke u bon luft mes Rusisë dhe Amerikës. Dhe për me kuptu këto teori reale e konspirative, politikanë tonë haber nuk kanë, sepse po të kishin haber, do të cilëshin më ndryshe në raport me ndërkombëtarët. Tani, mos harroni diçka që u kriju, ka teori të ndryshme se kush e krijoi ISIS-in. Do me thonë, shefi kryesor i ISIS-it, kam po dokumentar, kam lexu artikuj, është një Izraelit. Do me thonë, ka qenë një Izraelit. U bon lufta ISIS-it, u bon një shtetë islamik atje ISIS-it, edhe u futën këta aleatët përëndimor zbashku me kurdët. I morën kurdët, që kurdët të cilët ishin kundër Turqisë, ndërkohë që Turqia ishte antore e NATO-s, ndërkohë që Turqia është superfuqi e NATO-s për këmbësori, do më thonë ushtrin toksore. Momentin që i kryn ta i realizun planet e veta atje me Bashar al-Asadin në Siri, ja u këthyn shpinën kurdëve. Dhe i than Erdoganit, futja u pak, edhe ja u mshoja e atje, bam, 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 do thotë, ta dini që 20 milion kurd nuk kanë atë 10 vetën. Këtu është arsyeja pse unë mbështes Amerikën në raport me Kosovën. Jo që mu më hynë punë dishka Amerika, mu personalisht. Kur, hiç njërë absolute. Unë e mujë qëtash, qëka dush me thomë për Grenillin e për Trumpin e mujë me thomë ma hajvan president nuk ka, hiç pes pore nuk japë. Por, nuk mundëm unë me fyjë një shtetë Amerikan ose një superfuqi botërore, kur është garantu si kryesor i egzistencës të fëmijëve të mi. Prandaj, 2 milion banor, që si jemi as 2 milion banor, që si jemi fare 2 milion, por duke konsideru Amerika kombin shqiptar si kombi ma pro-amerikan, dhe duke dit që grekt, janë dhe italiant, e mos të flasim për të tjertë, janë anti-amerikant matë mëdhaj, ondra e vjetër e Amerikanve ka qenë që në gadishullin balkanik me e kriju një shtetë shqiptar i cili do të krahasohej me Izraelin në vendet arabe. Do më thonë, këta dojnë me bo një mini Izrael, këtu me baza ushtarake, ashtë pa dyshim shumë e çuditshme për njerëzit që nuk i njohin këto teori, me bo pyetjen si ka mundësi në Shqipëri recke, me u bo antar i NATO-s. Por e futën Amerikant, sot Shqipëri në ke antar të NATO-s, e futën Malin e Zi, e futën Macedonin, jemi gjallë, mos fulli për Kroacin që anështë këto, jemi gjallë që do të futët të Serbia në NATO. Do me thonë se Kosova është NATO. Pa, po besën që një vaksin e tilë do të dalë, që do të morë njerëzimi? Inteligente që përflitët, kondër koronës? Në qëftë se del një vaksin inteligente, ndoshta
i vetmi popull që ka me refuzu janë shqiptarët. Pse? Sepse është ngarkesë e madhe për neve me na fut në tru inteligjencën. Kështu që na historikisht kemi marak me e bajt trunin e budallës, do më thonë, në kry, mbi supet tona, dhe jo rastësisht pleç tonë kanë thonë që shumica njerëzve tonë është mirë me e vendosë kokën në jastek, e jo komt, sepse kure ke kokën budallë, pastaj ti lodhe dhe komt, dhe kjo është arsyeja pse ne nuk dimë me bo analiza, ne dina me e lexu një shkrim, por nuk dina me e analizu shkrimin dhe konkluzionin ose fotot e në komente në Facebook kur shkruan diçka. 95% të komenteve nuk kanë fare të bojnë me shkrimin. Në qoftë se unë ja baj share në shkrimit që ti e ke shkruar, ose tash më ka ndodhur gjatë këtyre ditëve, ju kum bo share për shembull tonë vë ju bajshere dhe futuni tek portali parrotla.net, shikoj e që është i vetëmi portal që i publikon të gjitha shkrimet e liderve politik, të gjithë njerëzve, edhe të atyre njerëzve që mu më shojnë. A për shembull gruja ime e u dhejtë portalin, a? Krejti gjenë ato, gjitha figurat politike. E tash për shembull, ja bona unë e shejrë një interviste që e patë Ministri Punëve të Jashtme Glauk Konjufca në një televizion, nuk dija ishte 29 ku, nuk oranë si në cilin televizion, për tha që ka mundësi, e la mundësin e hapur të një koalicioni mes VVS dhe PDK-s. Bravo. E tash, unë intervistën e ti e bona shejrë, qëri komentet, qëre qëfar ljope je, a pishe se ty të pagun poni, qëre qëfar dezinformata shban, qysh nuk po të vjen more, po kush jeti me bo komente tila, po ty poplit ka denu me vota, bo nonën kështu e kështu ta bomfsha, po grun ta shkërdhefsha, po t'i pshur shathmin djepqe. Që qita janë këta talibant, që unë i quj talibant e partive politike, të partive politike, me theks të veçant talibant e vetëvendosjes, që janë të organizu në përrjetë e sociale, ku një njeri e kanë vërtetu policia që i ka hopë deri 100 adresa falc në Facebook, edhe qaj njeri gjithë ditën 24 orë merët me qëto sanë. E sidomos, një pjesë e modhen nga diaspora, të cilët morën dihma sociale, nuk punojnë, janë 10 vjetë, 20 vjetë, 30 vjetë, 40 vjetë jetojnë jashtë, kur punu s'kanë, kur, hiqë absolut, morën dihma sociale, shkojnë që atje rrinë, që ato mi morë një 4-500 euro, e mu këthy në shpe, e me hongër një turkish kebab, njëherë njoftë me dollë në banhof, edhe me hongër flinja, e pite, amon, Facebook, janë inteligent, ja kalojnë Ismail Kadares, ja kalojnë Recep Çosjes, me budalakit e tyne që dolin aty dhe bojnë komente, shojnë, kërcnojnë, që ka nuk bojnë. Për me shkurt, me dolë tana të politika jonë, kur dhe të kaloj kjo virus? Kur dhe të jemi në atë lirë? Si mas Milenim Zikës? Ja, unë vetëm, unë në analizat e mija ose në parashikimet e mija, gjithmonë bazohem në atë që ka lexoj. Tani jena në pandemi, vazhdimisht lexoj deklaratat e mjekve, sot për shembull kanë një mjek shqiptar në Amerikë me mbi emrin Qelaj, edhe këta po thojnë që deri në qershor do të vazhdoj kështu, por në anën tjetër vendet si që janë Austria për shembull, po mendojnë, Suedia nuk e kanë mbyllë fare, dhe më thonë e kanë menaxhu mënyrë të jashtë zakonshme, po na nuk mund të krahasohen vendet evropiane, more asë me Suedin nuk krahasohet asë Gjermania, sepse 65% e populatës në Suedi jetojnë banesa vetën. Kështu që çka do që ndodhë mundën këto banesa me u shëndru në dhomat spitaleve. Të ne të shikojmë duhet në njërë
absolute me ndjek udhëzimet e Ministrisë të Shëndetësisë edhe të qeverisë aktuale. Që i bjen kur më liru? Po tash... Në fund bojt, në qeshur... Gjykota kushtetuese, pavarësisht se e ka dhonë atë vendimin e vetë që qeveria e ka shkelë, do me thonë, kushtetuten me këto masat e parandaluse ose me kufizimin e levizjes lirë të qytetarëve, prapë se prapë unë mendoj që ne duhet të respektojmë këto masa dhe dhoshtë zote kalojnë anë maj. Por ka me qenë humbje e madhe ekonomike, po e citoj një mikun tim, biznesmen shumë i madhe në Hanover, Isuf Ademin, është një ndërtus i cili që t'jem korrekt, politikisht jemi si uku me dhinë, do me thona e është me vetë vendusin, une s'jam me vetë vendusin, po është një burë i jashtëzakonshëm, jo ma largë se sot, dhe më tha, dhe gjë tha gjagjë, tha, a e imaginoni ju se Kosova do të ketë kolaps total ekonomik? I thash unë e pse, se s'më ka shku mendja. Tha sepse vetëm me qëto pushimet tash që i kanë fëmijët, dikun deri 3-400 milion euro i kishin sjellë mërgimtarët tonë, jo me pushime, imagino as Vester Unioni nuk po funksionoj ke. Unë se kam dita, tha nuk po mujna mi ju dërgu pare familjarëve tonë. Do thotë, si vjetë pritet që diaspora mësë me ardhë në pushime dhe do të ketë kolaps ekonomik edhe Kosova, po sidomos Shqipëria. Për nonën tjetër e ka një mirë, një pozitive që për shambull edhe këtu shkëndije muja e këtu e mboqi ka qpijës. Se për i ka shpia ta është karantin. Edhe e në botë që i ka të shpia, po edhe po kursejnë në garderobë. Po edhe, e në botë që i ka shpia. Edhe rëzitjen po e bojnë për balkona. Po dolmi pak të krasitja e prezidentit Thoqi. Ta shkua krasitje, atë pëlqeja krasitja e prezidentit? Tani, shiko, une me Thoqin se edhe këtu për shambull këtë sekti fetarë, sektet e ndryshme fetare ose gjemati. Gjemati kur shkanë në kishës e në gjami, pjesa dërmu se shkojnë të para përgaditur mësë me dëgjua së hoxën asë priftin. Shkojnë, hynë, dolin jashtë dhe natën e mirë. Njerëzit tonë vazhdimisht më thojnë pse ti e ke kritiku Thoqin e tash po e mbronë Thoqin. Pa më citu, pa thonë diqka. Në dzirma gjdo intervjist njëtën time që e kam dhonë gjdo medium, edhe gjitha janë të inqizume, e thujem, a qëndronë pranë që ty në fjallëve që i ke thonë, për hashimin, për gjdo lider politike, për gjitha zhvillimet, thamë, pak kam thonë që ka ka mujtë me thonë. Une kam thonë për shemblë në politike në brendshme, që Miloshi nga ka lujtë nonën këta dhe babën, nga këmë thote të që shto, e ta shune nuk pe di që ka kam ndryshu, ama, kur nuk kam pranu që dikush me ma krasu mu Hashim Thoqin me Vuqiqin, që dikush me mendu që Hashim Thoqin është tradhëtar, që dikush me mendu që Hashim Thoqin po dhe ka me shitë Kosovën, gjoja se Kosova është tepsi e flinës, edhe këveç për që të kanë kryje për shetka, që shdojnë që të teori unë e kundërshtoj. Dhe, kur nuk mundet me mbindë dikush, që mas Ibrahim Rugoves, në politike ndërkomtare, ka njëri që mund me përfaqësu Kosovën ma meqëm, e ma mirë, e ma burnisht, e ma dignitetshëm sa Hashim Thoqi. Hashim Thoqi mu personalisht më ka bërë shumë të këqija, a këta kuzën e kam prej Hashim Thoqit. Do me thonë, kur thënë që ma kanë bo me viza, e kam dhorot prej Aleksandr Ljumezit edhe Hashim Thoqit. Policin që mi kanë qunë shpe, e më kanë arrestu, i kam dhorot prej Hashim Thoqit e prej Aleksandr Ljumezit. A më nuk më i mëre burë, unë e këto sanë që i kam private të minjat. Unë ja thamë private, unë jam ekstrem tolerant, unë nuk fyë në fare që ti moderator me më thonë, vëlla gjagjë, bol hajvanat që po folja, bol je budal. Thonunit që ti ma thu mu, a jam unë budal, a i meqëm, ashtë perceptimi jyte.
Nuk është diçka e vërtetë. Nuk ka e vërtetë, përse njerëzit, për shembull, me të thonë ty dikush, po çfarë moderatori je ti Allahi Lesadre? Aja perceptim, a je, a nuk je ti moderator, e vendos vetëm Afërdita Saracini. Ajo që ta jep ty të drejten me transmitu emisionin në radio televizionin në stëne. A jam unë i meqëm, a jam unë budal, ose që po thojnë shpreja ma e shpesh që ma shkruin, a për të paguinë poneja, e atere kur folësha kunder ponet, a Albin Kurti më pagui kja, dhe të vendosja më pagui. Pse një ku e gjagje ke livdu Albin Kurti, në këtë që shumë ke thonë, keni më që di që ako me bo Albin Kurti. Tash për shambull kjo, kjo Europi qeveris, a është tash kjo si o bo, o morë si shambull, kush është në pushtet me livdu, apo qka? Dhe gjë gjagje, për me ta demantu pytjen tone, me ta demantu, hynë në arkiv në YouTube edhe shikoje. Me bindje kam thonë, me bindje kam thonë, kinë gjitha intervjisat, Ramush Haradinit, ja ka thyt tokë sa qofën, a këmë thotë që shto, këti kom ja thyt qofën edhe boshtin kurrizorë. Reciprociteti a toksa? Toksa dhe reciprociteti, të dyjat. Unë, e ke gabim, me kone e Sahan Lepers, me qenë unë Byth Lepers, i një politikani, unë bashkë që tash duhet me lavdu Albinin, bashkë që këshoku dhe dëshok të me, për jashtë më thirën vazhdimisht më thojnë, po shë zota i e normal, a për di që krejt poble për përkro Albinin, pëse ti për kritikon Albinin, edhe unë ju thamë, po shë zota a jëmë kone normal kër e kumë kritiku ti tonë, krejt e kanë doshtë, a din të gjallë si ti e djoli ri, a din të që a zëmblosi, veton surroj, plët që si të klubit ish Jugoslav. A din të që kanë pas formu këtë kombin Jugoslava, keni në herë, s'keni ja. Ja, thërrej dit, thërrej a zemin këtu, në studio bashkë me mu, edhe të tregon aj që titoja, në përkrohje qytyn e njerëzve, e mas shumë të shqiptarve, edhe të boshnjakve, e ka pas kriju kombin Jugoslav. Edhe u shenojshin nacionaliteti Jugoslav. Sikur... Kush ka qenë kryet i? Sikur në... Shuku Tito. Po ka una shqiptarë është tjole. Kryt, qëta që ti përmena? Vetën sëruja zemblosë. Va zemë kryt, plët i ke posë, dhe më thonë që kanë trumbetu Tito në Jugoslavinë, kombin Jugoslav e kryt. Sikur në Gjmedin Spahiju, që u mundu me e kryu kombin Kosovarë. Edhe Halil Matushi. Edhe Halil, kush do qovë, nuk oransi, ku ka kombë Kosovarë, ka shtetësi Kosovare, ka shtetësi Kosovare, na jemi në nështetas të Republikës Kosovës, por edhe vajzat e mija që janë suedeze, suedezve ju thujnë jemi shqiptare, nuk i dhujnë jemi Kosovare. Qka po me ndonë për këtë numri të prejkurve me shkarkimi për rritët? Dita ditës. Po, shiko, une... Pashëm se numri me koronavirus. Po, unë shumirë po bandë që i ka shkarku në piesë, jo gjithë. Po, kjo më shohë blog gjithë. Aj, po dhëtë, Albin Kurti tha që janë krejt njerës janë me vetë vendusin edhe është problem me gjithë dikën që sashtë me vetë vendusin. Faktikisht ka ta fosë punë, kanë me thonë që është nepotizum. Tu njës pjasoj që janë shumica me vetë vendusin. Ja, ka nuk janë shumica me vetë vendusin. Albin Kurti ka 29 deputetë. Tash me këtë rëzumire qeveris, aj për lëgari që komi fitullo 51%. Oj, shola 8, 19, 98... A po mendojnë të qashtoj ju? Jo, në nuk mendojnë mënyrë absolute. Hiq nuk mendojnë ashtu. Qka qeveria e rinë? Ore, dhe gjama, di pse unë nuk mendojnë. Na jemi vetëmi popull që jemi si qullin furtere. Kja është pandemi politike, që ta shëruen ta njerëz. Janë që shtu janë byllë në karantinë, gratë ju duken si shporejtat zi, grave ju duken burrat si me këtë gjygymat qajt të prishon, edhe ja fusin atje në ranë Facebook, lapadapa, daparapa, dapatapa, e sa mirja boni, nonë një avlujti, pse? Linë pytja pse? Qaqë mëte kanë bon këta të kalumit? Që 20 vjetë. So që me dole Albin Kurti e me shqit bogla për baklavë, veç me thonë, hajde popull bleni baklavë,
Popullë kanë me thonë, baklovan të shqit Albini. Me dollë kjo me thonë, bore zezë po bjenë. Kanë me thonë, apo thotë, e Albini, valoj e zezën të rohë. E që ka të mërë me një qeveri se, jari i tashtë? Se këta e kanë bo bërlogo burë në zëtë vjetë, s'kanë lënë sanë zezë, pa bo mi këtu. Po, a ko kredibilitet Albin Kurti me folë? Nuk ka. Pse nuk ka? Pse nuk ka? Po qysh Albin Kurti e diti kusha Lydëkëja, e diti kusha Isa Mustafa. Isa Mustafen edhe fizikisht e ka sulmu. Edhe shkoj i bon një koalicion me ta. Për çka? Cëla është arsyja? Nuk bon të koalicion me një njeri të cilit ti i ke thonë argati Serbis, tradhtar, njeri Rahman Morines, vërtë tërte, bërtë mërte. Kjo do është prej fillimit Albini me thonë kështu, në politik. Loja politika a kjo. Na nuk kena vija të kuqe me asë një parti politike. Na kena vija të kuqe për program, për mënyrën e udhëheqjes. Ta është qeveria e re, Gjash, dolbit të? Qeveria e re... Qka me ndonë që këmë buke me shku venin zhjeri? Jo. Apo këmë zhjeri presidentin a e? Jo, presidenti nuk e zhjeri, po zhjeri kushtetuta. Po kushtetuta po dhe ke që është në diskrecionin e presidentit? Absolut, edhe presidenti gjallë në kuftë, në qoftë se vdes është tjetër mua bet, ngellet vend vakant atu për mua për dikan tjetër, po në qoftë se presidenti është gjallë, ka me bo qeverinë. Edhe shiko. Nga kush, si mas të jesë e ti, unë thash ma erën ti e konspiracionist politik, po 80% i talo, se vune gjithë mund t'i kumë zonë rëndë. Thash edhe ma erën, po, ja ke qilu. Po, thash... Për shambull për burdin që shkarkun për të kë, ja ke qilu. Po, të mërkurën... Për qeveria që i kome rohë, e ke qilu. Shumë e shumë... Të mërkurën thash që do shkarkojnë burdin e postës, pram të në shkarkun gjysën nuk mojten, se dikush gaboje i thirri policinë, e tash kanë me shkarku edhe dvalës. Dhe gjagjë, qka mund dhamë shpirti për këtë popullë? Me sigurit te edhen, pakten te edhen, që nja ne vjet, këm full për krimet ekonomike në post-telekom të Kosovës. Po, shumë e vërtit, ma shumë, se janë i vjetë. Po, për drejtorat e bordër që i kanë rrugat 5.000 euro, 10.000 euro, për Agron Mustafën, për drejturin e trustet, për bordin aeroportit, apo kuptan, për tannat zezat. Kur dul par prom, para disa netve, duli drejturi i volës, tha e kam 5.180 euro rrugën. E të shpërthyn këta herojt e Facebookut. Jo të Facebookut, se portalet nuk i ngucin shumë se kanë hongër të gjipe i valjes. Ja, portalet e që janë, dhe me thonë, portalet që shdu shfutjavë para e mas nuk ju livritin sponsorve. A bu këpëtonë, se se janë portalet budollë si kurune. A dhe unë e këmë folë, si kur i kanë dhonë portalet të grusë ti me pare, si kur nuk i kanë dhonë, gjithë këmë folë njësaj. Letë me apë mu kushdo 1 milion, 2 milion, 3 milion. Letë thëtë veç me kusht, mësë me full, unë s'ja marë paret. Absolut. Po së më i mëre pa full, së më për që ta jetoj. Unë e këmë sakrifiku jetën ti me për me full. 18 vjetë burgë e këmojt për lirit fjales. Pse këmë shohë sistemin e titës, jo më ronë, burgë ta një mikë, mas 18 vjetë e më këthy për herë të parë në luftën e Kosovës. Imaginoti, 18 vjetë, me po familjen dyherë, është sakrifice modhe, a? Kër jemi qëtu të familje, du më të shkullë për politikës pak, atë kujtuat të kishen një dishka rafim interesanta dhe rëndqes takimi i fundit me nonën? Po, takimin e fundit me nonën e këm pos 91-92. Fjallët e fundit që ti ka? E, po, fjallët dhe me thonë beseden telefonike e këm pos ditën kërë në nënshkru marveshja Rambujes në Paris. Edhe këteja kam thonë Faruza Kalabës, që është baba i soj, është me origin prej një fshatit të Gjilanit, gjatë emisionit më tha, ja du me ditë që shka në reagu populata civile në tokë, kërë kena bombardu në Miloševićin. Pëstaj pa ta të regu që nona patron Rahmet Post, bomba e parë raft në krevetin tam edhe të babës tam, vetëm ta shof Beogradin të ju kallë flak, se ma kanë kallë shpirtin mu me mungesën tame. Dë thot, imagino një nonë që ka thot,
një nënë si gjitha nënat të tjera. E tash, për këte po them që qeveria e ardhshme, ose Albini, e ka shancën historik, me vro drejqin mrena vetit, sa i se ka vro, veç ashtu rritë drejqin mrena për mrena, e gjdo njeria, dhe cilë e ashtë drejqin i gjdo njeriut, i nate. Une këm vro i natin, une kam vite, do me thonë, shkollimim, përgaditja profesionale, jeta, udhëtimet e pa numërta. Unë nuk kam i natin nesër me më thirë Albin Kurti me ardhë, me thonë, hajde dhe në zyre për një konsultim, qka do qoftë, unë shkoj pa kur farë për tese. S'kam kur gja personale, për une po habitna do shok të mi, të burgjev, të legalitetit, qa që jënë frustru politikisht, e cilë t'i kanë ndru ka 3-4 parti, o si zvarra nika ja kanë puth, këputë së tashin plaqit. E qëta sot, për hirt vetë vendusis, miniti edhe vlozin të vetë ishtin me mshonë për Facebooka. Habitesh, ha? Une kam një shok ngusht, adi që veshken për ta e kësha dhonë, shok i vujtur e në Verdugulli. O, njëri i vujtur e i burgosën, i kanë rru tana partite, me të tonë, pe tonëve ka posë përfitime, pe era Musharadinit përfitime, vlovi Bujar Dugullit, po, e tani prej Hashimit, Hashimi e ka bon, mërë me men, atashe u shtarak në ambasod të Tiranës, se ka hongër qëllë zdisa vjetë. Edhe tash u këthy, u pensionu, e në penzion e ardhërani me him u bo militanti vetëvendosjes, edhe u bo zavens minister i mbrojtjes të Anton Qumi. Tash, gjë që më kritikon, pa e ditë pëse po më kritikon, po e kështi ditë, së ka shti, po vlovi ti, që faktikisht ka hongër në groshdin e Ajvaz Berishës, profesorit, i konë 1 milion të mira pe Ajvaz Berishës, 1 milion të mira, ja i ka një muqat i njeriv Ajvozi shumë të tjerve, dhe Ajvozi vetë e ka lëshu vetëvendosjen, ka dolë me komunikat kunder vetëvendosjes. Ma gjina është profesor në universitet, e këtë ashtë ishtë dolë një ditë edhe komentoj ke shkrimin e vojzës tish drejtorit të tem, i mërë Elshonit, edhe thëjke, miru konë që këmë lajimi me dolë në penzion se që 20 vjetë në politikë. Më rëmë me, thashë, po dashka Albini me dolë në penzion para meje, po nuk jam 20 vjetë politikë, unë jam gazetaria në politikë 35 vjetë. Po më rëmë me në të qëfar debili, aj po më kalzon mu, a me dolë une politikisht në penzion, a me së me dolë. Shkurt, qysh ko bo arritë marvesha për qeveri të rej? Kush? LVV, PDK? Prognoza ime që thash Albini ko shumë që në historik më së me lëshu për shtetin, po e ko veç një rrugë. Vesh PDK? A me ndonë që kanë me arritë? Më falë, letë delë Albin Kurte edhe letë më tregonë me argumente, me fakte, qka është LDK-ja ma e mirë se PDK-ja. Kur kam bashkëpunu shumë vjetë? Jo, po ata gjdo të mirë. E qka gjështë si mas të je shkurt? Qeveria ma stabile që ishë bo, për të mire në qëti veni, ishë konë me, më thonë për shemull Albini, me lajem ha, apo shkonë me ndërmjecu të kadria, edhe ma mërmendja që kam qaqë pushtet edhe fuqi morale të kadri Veseli, edhe të Partia Demokratike e Kosovës, edhe mi thonë që hajde, letë bot një qeveri stabile, letë audhejgjë vendin, dhe letë e banë kënë një kontrat me kadri Veselin. Cëllën kontrat, për shemull? Letë i thotë kadris, kadre, në qoftë se ne gjejmë fakte, argumente, dëshmi, se vlovët, në post Mitrovic, më duket ja e konë një sjelës në vloja në post, atje gotës shko kur në punaj, apo këpëtan, e me Burgos, që unë e një maj Albinit për me gjithë fokte, ju vëshme dollë me thonë, hajde përshkarkojmë filonin, po që unë e pitham Albinit, hajde gjojmë fokte me Burgos vlovë në kadris, apo këpëtan, ose letëgjon
lexon Albini Fokte me burgoz në familjor tamin, për shembull. Apo kupton? Mirë, po në të bën koalicion me PDK. Ore, nuk shof asni të keqe në qoftë se bëhet koalicioni me PDK-n dhe në qoftë se kadria i premton këti, se ka me t'i pru gjithë ministrat poster, të kristal, që nuk janë të përzim në afera, t'ja pëshe gjagjë që unë grita këtë akuza kundër mimoza kusorit, a e pe? I kanë, a dikur këmë folun edhe në parlament këmë folë për këtë punë, unë grita këtë akuza se mimoza kusorit me ministrat e PDK-s, edhe të LDK-s, javë kanë folë turgjve hidrocentralet e Kosovës, më rëmë e menë. Prandaj, po thamë që duhet me argumente... Dhe se sa rrjet LVV PDK, kush? Se sa rrjet e banë Lidhja Demokratike Kosovës Severin, me AK-n e me Nismen, edhe kryeministër e ki, ja Abdullahutin, ja kujtim Sholin. Dhe janë të mirë. A shkoj me plot por, dhe të kam jarona. I falenderojt pak sponsor të e themi. Marketing këtë në pas pak. Jemi këtë i prej blokët të portë të marketingut, bashkë me Milajm Zekën, i falenderojmë edhe ata që mësujë në realizimin e këtë emisioni, sënë të sponsor general e kemë restoran Arbreshi, që vjen peshkun prej ditit, i miku të në Rajmë Pacudit. Qa po të të qka me thonë për... Jo, veç për një me, nora 5 po niset peshku në... detin shqiptar, nëra 7 po vjen këtu, a këtu nëheri nga burgos pëse këna po televizion në Shqipëris. Po me qënë se jenë në restoronin e Rahimit, ti u dosht me thirë Rahimin e me veta tonë, kur ka më botë qeveria, kush me kanë... Pse, po du që ka u ko informacionaj? Jo, s'ko informacion, po aja është themelu si qeveris të ponit, zboshku me presidentin Hashim Thaçi, mësë me pasko Hashim Thaçi dhe Rajmë Paculli, qeveria ponit, qeveria kalume, kur nuk ishë bo. To e ki informacion të sakë që le del Rahimi le të më demantan edhe ta një fulim. O boj, falendrojme dhe sponsor tjera, është M Teknologji, fabrika më moderne për përpunimin e gjomit në Leban me pronor Rustem Pacullit. Është model Slovenia, gjigant i ndërtimeve në Fushkosu dhe Prishtin i ndërtesave. Uj tona që sonë të përna shëqërën, uj me tanat mirat. Është kompania AMO me prodhimit e soj atë amoretit në Glarev të Klinis. Apo pa e Romi, që përnë fasadimin e objekte, si edhe është bini profesional që shetë karika për frizera në Ferizaj, që është përfacu si një shmonit për Republikën e Kosovës në Maqedoni edhe në Shqipëri, ma vëllë këmë talon një dhërallë të kam për një shmonit, edhe është sponsor e jo në Aurora Group që përnë shqitë në ndërtimin e banisave në Mitrovicë, pjesë e ma transeshme të Republikës Kosovës. Në verit Mitrovicë, sa? Në verit Seancat morë të nëmbohet për këto paketat e ndimave që ka propozu Partia Demokratike, dikun 320 milion euro ndim bizneseve këto, është iniciativ jashtë zakonisht e mirë. E mirë, kjo që i thoa foti 50 që ja ka quë, ashtë im thoa që i letrën e tyjtë, Albin Kurtit? Shiko... A ka lënë të morë të në kjo afata, s'ka da? Po, interpretimin... të cilin po e bojnë juristat, kështë të ju thirë jo nëmrin e Enver Hasanit, jo nëmrin e Hasanit, jo të Rustemit, jo të këti, jo të ati, janë interpretime varsisht se në cilat parti politike bojnë pjesë këta jurist në thojza, por unë e po të thëmë ty që në sistemin juridik, në sistemin juridik ka gjithmonë vakum dhe hapsir për me e marrë një vendim edhe. Në kushtetutën e Republikës të Kosovës, po edhe në vendimin e gjykatës kushtetuse, në bazë të 1995.5 thuhet, mundet, nuk thuhet duhet, po mundet. Fjala mundet, do me thonë tash, presidenti Thaçi, e interpreton në bazë jo dëshirav ti, për në bazë të situatës të kryume. Nuk mundet me qenë kjo qeveri në pushtet, për deri sa 85 deputet të Republikës të Kosovës e kanë shkarku. Nuk ka kjo vetëm shkarkimi qeveris, kjo është një farforme edhe poshtrimi kësoj qeverie, se me të rëzu 85 deputet nga 120 që i ka parlamenti Kosovës, është
këtë turpi malë. Prandaj të thash që e mirat mires dhe shonci historik që ju ka dhon Albin Kurtit, në që se ka men, që se I funksionon truni politik, sepse nuk do të thot që ti e kryminister I meqëm pëse ke ledzu 10 libra ma shumë se Hashim Thoqi, ose 50 libra ma shumë se Ramush Aradini. Me qenë kryminister do të thot me qenë menager. Unë jam fort ma I meqëm se Rajm Paculli për libra. A më Rajm Paculli u tregu biznismeni sukseshëm. Me madhëm u restoranin e ti unë për 3 jave mbylli, falimentan. Kështu që kryministri ashtë menager, dhe me qenë këj menager I mirë, nuk e kështë rëdzu qeverin për 51 ditë. Që tash po bojnë, në popullë boj farë Barcelete, thojnë këtë në herë, kur s'ka pos autobusa e asfalt e këto, 51 ditë ka nej grotë në të pomë, do me thonë të prendrit e vetë, në pëqinë që shtojnë të na, e ashtë, e qëditshme, e habitshme, zhgenjuse, dhe e pa imaginushme që një kryminister me rëdzu vetën e vetë për 51 ditë. Nuk, shiko, nuk mund është ti me jetu bashkë me grunë tonë me stupësin kra. Ty e rejti për natë grunë, e ty e asho nonën, e ty e asho vlovën, e babën, e motrat, a më falja, moca, moca, e keni që thujnë të na, edhe kur të ngotë shtë grithë. Ky ka mendu që Isa Mustafa është budoll politik. Unë e kam thonë në emision televiziv, Isa Mustafa është akademik politik për Albin Kurtin. Në politik për flasë. Dhe tekstualisht kam thonë, kur t'ja qetë kënë rëskomcen Albinit në Prishtin, mësi të rëdzohet kënë Tiron e merë vesh kusha Isa Mustafa. Prandaj po thamë që është të regu menager shumë foshnjur, shumë foshnjur, e ka udhëhequr qeverinë si më pas poshtë 7 vjetë. E dyta, kush guxon me kru me Ameriken? A ka guxu me kru Homeini? A ka guxu me kru Saddam Huseini? Po Gaddafi? Po, nuk ka, po Merkeli guxon me kru me Ameriken? Po ai presidenti francez guxon me kru me Ameriken? Jo, burr, harro këtë farpune. Amerika lun guxhas me Kinën, e lun guxhas me Rusin, e nuk pëlluj, e Albin Kurti po grithet me Amerikanë. Fushota e këtyne talibanve, që jo grenile a peder, jo grenile a kështu, jo nësë jalujmë nonën shpiz bardhë, këta të panëgjitë e Tiranës, a I farë hysa me din kushe ashtë, a buptën, do debilat të Tiranës, jo do analthithësa të Tiranës, që ja kanë lëpi bëthën Sali Berishës, e Ilir Metës, e kryministret aktual Edi Ramës, që ata me 100 dolar ka dushi që anë me bo analiza, ata vinë tash në Prishtinë dhe na tregoj neve se qysh me bo luftë qytetare. Ata vinë në Prishtinë me na tregu neve qysh me bo luftën qytetare të Kosovës vitit 1997. Përfundimi qysh do të jetë? Përfundimi, që shka thonë, e këshin pas vetë Shaban Polluzhën, kërë ndonë me Fadil Hoxhën në lapë, kjo historie vërtet, e I thotë një lapë janë, mi gja Shaban, që pëta mërmenja përfundimin, që shko mu bon, tha bre mi gjë mamut nuk bonhet. Kështu që edhe më po të thamë, mamut sësa është situata nuk ka mu bon, veç ma mirë. Kjo më varet prej atyre që e kanë përgjithsin për me bon mirë. Unë edhe njëherë po të thamë, Albin Kurti duhet me ecë në për tokë, se u bu një farë supermeni, po flutoran, apo kupton, ai edhe kafën kur e porosit në për restoran, e kumë thonë, nuk po thotë ma ep një ekspreso, po ma shkarko një ekspreso. E valla, shkarko ato, e shkarko këto, e merë mosa, shiko, morën mosa blok ndaj diplomatve, i shkarku në blok diplomatë. Adin, në vendimet e tyre, ju në tregu këgja si këmer të kuq në Kambodja. Kur kanë orë në fuqi këmer të kuq komunistat në Kambodja, I kanë hudhë për dritare frigoriferat, shporetat, se kanë thonë I ka borgjezia. Kur ka orë Sali Berisha mas rëzimit komunizmin Shqiprin pushtet me Gramoz Bashkon,
i kanë djeg me shkolla, me fabrika, me krejt, kanë thosë se kanë qenë vepra të komunizmet dhe të nverhogjes. Shqiptartë, historikisht, jënë tregu që janë nihilista. Qa do të thotë kjo? Që historia fillon me ta. A i kepo këta komandontat e UÇK-s, këta që e kanë dhi uniformen mas lufte, që kanë bo 60.000 veteran falc, e në fakt janë 13-17.000 të vërtet veteran të luftes. Po këqyre ti ku ka rrit poshtërsia këtyne për vota, me ble vota, në një familje i kanë bo 10 veteran. Trejën konë luft, 7 në Gjermani, jënë ordë mas lufte, edhe në bo veteran. Ti ki plët fmi në Kosovë që në bo veteran, veteran të luftes, a në luftu konë fmi. E tash, këta që e bonë kaqë mutësihon në këtë varpune, këta e solën pushtet Albin Kurten. Dhe kë brezi ri, fmi të mi e fmi të njerëzve që kanë lindë në vitin 1997-98, i kanë bonë 23-4 vjetë. Ati nuk i intereso lufta, ati nuk i intereso komandante, ati intereson papunësia, ati intereson që shme luftu korupcionin, kur del një njëri në drejtori postës, edhe thot që unë e kum postë rogën 5.180 euro, kur del ty një komandant i famshëm, i një zone, që ka morë qira mujore në shpinë e vetë ka 10.000 euro në mujtë pe i postë telekomit Kosovës, këtë tjetëri do mja futë që britin, se këti ka orë shpirtit qëto. E Albin Kurti ashtë të shfryzu qita. Pra ndaj unë të thashtë edhe njëherë, në qoftë të se, ka Driveseli, e ka për një me luftu korupcionin, pa e prejk biznesin privat, që ka banë rajmë pacoli me qitë restoran, me doshë që britin i ashtenë. Mu më intereson me hetu rajmë pacolin, e me hetu ka Driveselin, e me hetu Milajm Zeken, e me hetu Hashim Thoqin, e Ramu Sharadinin, e gjithë dënjonin, a e ka bon Rahimi që të venë Milajimi me paret e taksa paguzve të Kosovës. Në qoftë se një njëri e ka bon pasurin e vetë me paret e taksa paguzve të Kosovës, ato do të me shtinë borgë. Që se njerëzit në venë të një rrugë që do shtë me kohë e gjonë 6 metra, këta e kanë bo 4 metra, ato dhëtë me futë në burgë. Në që se kanë bo asfaltin ven 14 cm, e kanë bo 6 cm, ati dhëtë edhe 9 me ashtin në burgë, që ka pjell atë njeri, atë të poshtër, që ka linë një djallë, që ka vjedhë pasurin e këti vendi. Amo, une kam folë edhe kunder ish ambasadorit Amerikanë, jo si kur këta Taliban që po e shojnë kosnetin, po për shambullë, e ke posti një ambasador Amerikan, që është qujtë Christopher Daley, që u konë nona e mafis, nona e korupcionit, nona e foqev zeza në Kosovë, a u konë i përzim të Bektelenka, a u konë i përzim të Palloti Drejtësis, a po kuptan? Dhe gjë, nuk mundet mu me më arsytu një politikan, i cili rogën e por dë vetën, një dë vetë e ka morë në Kosovë, si politikan, e sot ko pasuri milionëshe. Këtu, prandaj po thamë, këtu ashtë kolaj mishti këta në burgë, po ju në kom të mroma, hajde, aj që ka morë rogën 5.180 euro, e këj trustit 10.000 euro, që ka morë edhe Lumir Abdigjiku e ka morë që të rogë, se po thujnë edhe aju ko dikur drejtori trustit e më thejë të thashë, shiko, a di që a thujnë gjatë italiantë, vetëm pares nuk i vjej i ramot. Duhet me ishtin ata politikant që ja kanë leju këti me morë rogën 5.000 euro, 10.000 euro. Amo, që shmi shtiti politikant burë kënë parlament kënë folë, që një zyrtari lartë i Partisë Demokratike të Kosovës, që ashtë profesor universitari ka morë 8 roga prej taksa paguzve të Kosovës. Do thotë, në qovë se ti ke në parlament deputet hajduta që në merë me 100 biznese, me 100 foqet zeza, me lojrat fotit, me pompat benzines, me të në lëshverishet e mundshme, që se ti ke deputet
që kanë ulltu me parot të taksa paguzve të Kosovës, pa kur farë mbulese, e kanë pagu hotelet 600 euro, 800 euro, a ti po pret që ky kriminele mu bo burrimira? Jo bre, ti pret burrimir me koni deputet, burrimir me koni minister, një kryminister, burrimir me koni profesori universitetit. E qysh profesor të universitetit Hajduta, i kanë morë ka 7-8 rroga, e si në shku kur në ligjerota para studentav, e ti po pret kër rrugoqi, që gjithë ditën e manë gishtin hun të kry qyrat, e kë do më bo burrimir. E tash, kë ja ka dhonë këti diplomen falc, e ka bo magjister, e ka bo doktor shkence, e që këti edukon fëmite tu, e fëmite mi, e ta banë fëmin, dyher ma budolë se vetën. A pa pajtu është me shto vendime dhe qeveri që për banë kuve të fundë? Qështë po pajtu? Ja kanë dalu dhe mu martu njerëzve, i kanë nullu dorsmat, ta është këtë dorsmat po thënë kanë mu bo online, ore, me skype. Kom ardhë një kohë që njerëzit kanë me po që dorsma është ceremoni shumë familjare. Dhe gjë, une e kumlon testament që kur dëvdes, me mordhë veç familjarë të mi, nuk du mu me mordhë në vorrim njerë që ma ka shonë nonën, ta në jetën së kam qenë gjallë. Vetëm popujt primitiv shkojnë në vorrimin e një njëri pa e njoft heq. A u tënë, vetëm popujt primitiv, i dhonë 20.000 euro, 30.000 euro për synetin e djallit, e 20 libra në shpe nuk i ka. Kështu që ndryshime komendohë se jetojmë në revolucion teknologjik, na dim për 2 sekonda që po kallet Australia. A për para, në krahinat e Kosovës, i ke posë në 50 fshatra, 5 vetë që kanë ditë me ledzu. Pra ndaj, une jam optimist se gjendja në Kosovë ka me undryshu pozitivisht, dhe edhe njëherë dhoshtë zote Albini Kfjellet në tru, edhe shkon edhe i thotë Kadri Veselit edhe tjerve, edhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, vjosën e ko që të meja 5-6 deputet, edhe e banë qeverin uroj, që qeverin nëmër 2 të baj vetëvendusja me Partinë Demokratike të Kosovës. Kishme shku më të blëgdyjt marketingu dhe shme këthi pjesën e fundet. Marketing këthi me pas pak. Qka për më ndanë shkurt gjatë që jemi në minutat e fundet për këta, për shumë dhe për biznesen aktual ku jemi për restoran në Arbërsh, që i kam bjullë bizneset edhe pa fakt lecira nuk ko, janë po janë shumë të vuglë. Merkele i ka dhonë 540 miliard, ndihmë biznesën në Gjermani, me u balafaqu me pandemin globale. Qeveria Kosovës do duhej të gjitha bizneset ti liroj nga të vëshëja një vetë. E sidomos, duhet me indihmu mediat, sepse njerëzit matë rëzikum sot janë gazetartë, policët, ushtarët e fysikës, njerëzit që punojnë në përvec shërbime, në përpumpat benzinit, tash janë edhe personeli shëndetësor, po ata bili kanë do mosa mbrojtëse. A vëtën? Kështu që qeveria duhet me morë mosa. A mundet me morë? Nuk mundet me morë. Pse s'mundet me morë? Se ja kanë shterë kocë në gjagjë. Albin Kurtit, kur ka ardhë Albini në qeveri, këta ja kanë lënë kocë në tangallë. Do thot, e ka vështirë, unë e kuptoj, po ta japë kështu përgjigjen e fundit. Unë me familjen time jemi mshelë qëtu në banesë. E lutim Zotin, mes me na godit kjo farë smundje, se edhe me më godit, une des në shpe, në spital nuk shkoj. Pse? Sepse 2 milion banori kemë veç 95 shtreter. 95 shtreter. Punëtorët shëndetësor nuk po gudzojnë, me thonë të vërtetën, në qëfar kolopsi shëndetësor jemi. Nuk po gudzojnë në burë. Se me thonë ajtë vërtetën del nesër pëj pune. Shu që i vetë me segment shtetror
ose mekanizëm shtetëror që po funksionon sot është policia e Kosovës. Prandaj ata që kanë qenë të kaluën kanë bërë gabime të mëdha, sot ka ardhur në pushtet Albin Kurti, Albin Kurti u rrëzu, se u qu shumë oraz, u qu peshë të ishin të na, që shukon në novel hajt zek hajt, ose që të regohet ajo kur ka shku djali me blu në mullinja, ke dëgju. Tha, bob, kesh me blu, ani, tha ishin kon 10 vetë të i pritë, si shkova në ato shkelma grushta, hyna i pari. I tha, bob, hajt brebir, tha se halon nuk ke taku, tha hun lesht. Edhe një det kë, kur njoni të shtrani, vame, të e rej, shkoj të shpia, tha, bob, për një maj, kish pos hun të leshta. Edhe kë, jaroni, u që u qështu oras, deri, u zatet në hun lesht. Kusha hun leshti në këtë rast? Grenelli edhe shtëpia bardhë. Faleminderit shumë që gjithë ku të kushte karantinë me qenë sonë të mënive. Durës për të avë, të avë qështu. Një dhëral... Unë për kryministrin po, për respekt ndaj kryministrit me brëllë. Një dhëral gabini profesional është përfaqësu se një shmonit, janë do gjela për fluksit të në ashtë e gjithë. Ja, valavis pja që e nusës. Në bo. Me neve sonë të ishte më lejmë zika, notën e mi ishim jo në tjetër.